Të ndëruar shikues, përshëndetje, kudo që po na ndiqni. Jemi në këtë seri të intervista për të marrë pikpamje të opinionbërësve të specializuar të fushave ndryshme, natyrisht, në rastin konkret për të kontekstualizuar gjendjen e sotme të sigurisë që ka Kosova në veri. Kam ftuar sonte njohësin e fushës së sigurisë, një specialist i njohur për publikun kosovar, Zotin Fadel Kajtazi. Takimi midis dy kryeministrit Kurti dhe presidentit Serbis do të mbahet, është paralajmëruar me 14 shtator në Bruksel. Nuk dihet ende agjenda, por në vlerësimin tuaj, në optikën tuaj, cila është gjendja sot me sigurisë Kajtazi në veri? I jep Kosovës shans që të bisedoj për atë temat e mëdha për paqe, apo do të bisedohet objektivisht për deeskalim të situatës në Bruksel? Objektivisht për çështjet të brendshme të Kosovës. Tani nuk e kam zbuluar, as nuk po zbuloj as tani asgjë. Është maksime vjetër, politika është arti së mundshmës. Dhe që 30 vite, aktert janë të njëjtë, do të thotë Serbia dhe Kosova, dhe ne kemi qenë dëshmitar të një ofanzive politike të mençur të politikës kosovare, e cila në fund u kombinu edhe me elemente tjera, edhe me elemente në luftës, për arsye se Klauzevici thotë lufta është vazhdimi politikës, dhe i arritëm që pas 100 viteve ta mundim Serbinë praktikisht. Mi po, jemi dëshmitar edhe të kohës së fundit, sidomos se gjërat kanë ndryshu me të njëjtin akter, do të Serbia dhe Kosova, dhe në marrëdhënien ndërkombëtare kemi një avantazh të dukshëm të Serbisë, e cila ka kthyer situatën në favor të vetin, e cila ja ka arrit një objektivi shumë të madh që vendet të cilat e kanë bombardu Serbinë për 77 ditë, vendet të cilat e kanë njohur Kosovën si shtet, ti vendosin Kosovës sankcione. Kjo është e trishtueshme në për të gjithë ata të cilët e kanë kaluar rrugën e vështirë, për të gjithë ata që janë në moshë pak edhe më të shtyrë se unë edhe ti, të cilët e kanë kalu edhe rrugën e 68-ës, edhe të 81-shit, edhe ato nga 98, dhe është një diçka e cila është një diçka e cila vetëm po të imaginoj para 20 vjetë, po të imaginoj vetëm se do të vi puna që BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të afundi Kosovën në sankcione, do kishtë qenë një ëndër trishtuese. Si do që të jetë, jemi ku jemi, takimi i radhës në Bruksel do të zhvillohet mbi në ndikimin e rrethonave që përmendëm, ose në ndikimin atyre që ju thatë gjatë parashtrimit të pyetjes, se nuk do të kemi bisedime për zgjidhjen e çështjeve përfundimtare Kosovë-Serbi, do kemi bisedime për pjesën veriore, për kryetarët e komunave, për tabela, për do thotë një taktikë të cilën Serbia e ka synu që pas luftës. Që thotë kjo për ju, këthim mbrapa, kure kemi parasysh marveshjen Kajtazit 27 shkurtit dakurtivin në Bruksel, planin e zbatimit kësaj marveshje që u dakurtua në orë me 18 mars të këti viti. Sot e kemi një situatë politikisht ku 4 kryetarët në veri është dhe nga qeveria dhe nga mazhëranca që nuk e kanë legitimitetin, por e patëm një deklarim sot dhe të ambasadës gjermane që deskalimi du të ndodhë plësit. Çka në kuptohet me këto në vlerësimin tuaj, në perspektivën tuaj? Për ju falë që për ju këthejna, për ju këthejhem historisë, po në periudën 99, në të gjitha komunat e Kosovës ka pas kryetar komunash të vendosur nga shqiptarë, të cilët kanë administru jetën atëherë,
të cilët nuk kanë qenë legjitim, po të cilët kanë qenë funksional. Në pjesën veriore tani, ne kemi kryetarë të komunave të cilët kanë legjitimitet, mi po nuk janë funksional. Dhe e rëndësishme për shtetin është që për shtetit jetë funksional. Dhe detyrë e pushtetit është që të gjej mënyra kuptohet ligjore se si ta funksionalizoj veprimin e shtetit në hapësira të caktuar në këtë rast pjesën veriore dhe i gjithë angazhimi i qeverisë Kosovës që nga momenti kur këta kryetarë të zgjedhur në mënyrë legjitime kanë qenë jo funksional. Është dashur të mendohet se si ti funksionalizoj këta kryetar ose të gjej një mënyrë se si ta funksionalizoj institucionin e kryetarit të komunës me aktër të tjerë. Kjo ka qenë detyra e pushtetit. Mirë po ja që ose është duke munguar një dije për t'i bërë këto gjëra në brenda atyre që e këshillojnë kryeministrin Kurti, ose është një taktikë e qëllimshme për të shkaktuar këtë kaos, mi po që mendoj që dëmët më shumë ti është duke a shkaktu Kosovës. Me katër shkurt ju pritni që diskutohet për çështjet e brendshme të Republikës Kosovës me Serbinë. Në 14, ajo që çfarë nuk 14 shtator, po. Po, në 14, ajo çfarë nuk do të diskutohen në Bruxelles, do të jetë nuk do të diskutohet njëja reciproke, nuk do të diskutohen të paqetorit, nuk do të diskutohen dëmet e luftës, nuk do të diskutohen tash nuk më vjen mend çfarë tjetër e kësaj kategorie, do të diskutohet funksionalizimi, deeskalimi, mundësitë ligjore se si të shpallën zgjedhjet, si të dorëhiqen kryetarët aktual, këto do të jenë temat të cilat do të diskutohen. Majoranca insiston se me aksionet në veri është vendosur një sovranitet me funksionali Republikës Kosovës në pjesën veriore të shtetit. Kemi atje katër kryetarët, thonë se janë dhe policia, por kemi edhe prezencën e KFOR-it, thuaj se në sheshe në rrugë në pjesën veriore të Republikës Kosovës. Kajtazi, bëm mirë që si shtetë ndërmorëm këto veprime në veri, si që është të pa koordinuara, kryeministri është përgjigjur dhe opozitës duke thënë tash arrestimet a do t'i bëjmë me koordinim, a pa koordinim e tjera tjera, duke se ka pasur edhe një diskurs relativizimi të kësaj situatë, se çfarë po ndodh edhe sot në veri. Tash për me komentu, është absurditet në vete, në thonë të drejtën, për me konstatu se është rritë shkalla sovranitetit në pjesën veriore. Është absurditet. Ne nuk pretendojmë, Kosova nuk pretendon të jetë shtetë policor, Kosova pretendon të jetë shtetë demokratik, dhe vetëm si shtetë demokratik, Kosova mund të integrohet në BE dhe NATO, që janë synime strategjike të Republikës së Kosovës, dhe pa të cilat shtetësia e Kosovës është e bresht, është fluide, dhe duke ndërmarrë masa të këtij niveli, duke kthyer atë pjesë në një formë të shtetërrëfimit të pa shpallur në një atje mungon vetëm të shpallja orës policore e gjëra që e përcjellin. Gjëra që e përcjellin. Ajo që duhet të ofertom, jo vetëm kjo qeveri, po të gjitha qeverit, duhet që në çdo variant të kenë ofertën
e demokracisë në atë pjesë veriore, dhe vetëm me ofertën e demokracisë ajo pjesë integrohet në kodët të Republikës Kosovës, për arsye se sërbet e Kosovës nuk, përpos asaj që nuk jetojnë në shtetin e Sërbisë, gjithat të tjerat i kanë më mirë se në Sërbi. Të gjithat të tjerat i kanë më mirë se në Sërbi, edhe punësimin, edhe jetën e lirë, edhe të ardhurat, edhe gjitha janë më mirë në Serbi. Shto një komponent tjetër që në pjesën veriore është shteti Serbis që të terrorizon popullatën serbe të asajana. Në pjesët tjera të Kosovës, ku serbet jetojnë në shumicë, jetojnë në mënyrën ma komode të mundshme, zhvillojnë biznis pa probleme, zhvillojnë aktivitetet të tyre të përdishme, unë shohë në Gjilan, sërbet janë qytetarë të barabartë në të gjitha aspektet, frekuentojnë lokalet të cilat i frekuentojnë shqiptarë të bëjnë biznise, zhvillojnë jetën e tyre, do thotë nuk kanë asë një pengesë. Të gjitha pengesat që paraqiten pjesë veriore janë pengesat të cilat i krijon shteti sërb në mënyrë artificiale dhe të cilat kanë një qëllim. Serbia dëshiron që atë territor ta ketë në suverenitetin e vet. A shënin situata të paparashikueshme politike në pikpamje të sigurisë? Tani prej kur ka fillu kriza në lufta në Ukrainë, me thonë drejtën, ne nuk paraqesim ndonjë faktor Serbia nuk paraqet ndonjë faktor në sigurinë rajonale, për arsye se planet për ta vërzat një deskalim të më shumë në shkallë më të gjerë janë të gatshme. Dhe NATO posedon kapacitetet të mjaftueshme për të ndërmarrë çfarëdo veprimi që do të shkaktonte probleme në këtë aspekt. Ne duhet jemi të vedishëm që të sillemi me përgjësi, për arsye se ajo që ka zhvendosur në Ukrainë është çështje e cila ka lëvizë themelet e rendit botëror. Bram ka qenë një lajmë trishtus, kur është bënë një lajmë publik se një Putini ka dhe në urdhër që një raketë balistike të armatosët me koka bërthamore dhe të jetë në gjenë gradishmerie. Kjo është trishtuse për ata që e kuptojnë se qka du të thot ajo. Ndërko që qeveria e Kosovës, presidentja, nuk duhun të silën me komoditetin me cilën janë duke u sjellu deri sot, që në çdo moment, në çdo hapësirë që ti kontribuojnë politikës së kaosit. Oferta, duha ta teksoj edhe njerë oferta. Se përdo politikës së kaosit, Kajtazi? Kush po i kontribuon politikës së kaosit? Kryeministri dhe presidentja e Kosovës? Pa tjetër, se çdo veprim që ka ndodhur pjesën veriore, nuk ka prodhu asë një efekt pozitiv për porsë kaos. Letë ma thot dikush që është prodhu ndë një efekt pozitiv. Qka ka fitu Kosova për gjithë kësaj dherë me tani? Ka fitu Kosova ndë një pik në arenën ndërkomtare, kemi ne ndë një gardishmeri të ndë një shtetit, i cili thot se ja, për këto që është duke për Kosova, ne do të njofim Kosovën, kemi ndë një investim kapital gjatë kësaj kohë për shkak kësaj që është duke ndodhë ose për shkak të kësaj politike që është duke zhvillu qeveria Kosovës, ka ndonjë indikator pozitiv që i ka ndodhë Kosovës prej kohës kur kanë fillu të zhvillon këto aktivitete në pjesën veriore. Në analizën e mazhorancës,
Shteti është forcuar, për brenda dhe për jashtë, si asnjëherë më parë. Tani ata duhet të thonë diçka. Ata duhet të thonë diçka. Ata letë përmendin një indikator. Se sa është forcu shteti, se sa është forcu sovraniteti i shtetit, ne jenë duke e parë nga fakti se atje është duke qëndrur rendin dhe ligjin është duke e mbajt këfori dhe oleksi. Policia e Kosovës është tërheq, edhe është tërheq, është tërheq me vendim qeverie, është tërheq për shkak se jo për shkak se është bërë një deskalim i situatës se është të rejtë që ajo. Mi për shkak se është jo funksionale. Nuk, Kajtazi, në aspektin e sigurisë shpesh është përmendur dhe lufta, konflikti nga analist, por dhe nga presidentja Osmani, cila po vjen sot vizitën në Shqipëri, përmendet kërcënime sistematike. A të duket që kanë qenë jo të duhura dhe çortime që ka bërë komuniteti ndërkombëtar në drejtim të autoriteteve të Kosovës ta zënë për vendosjen e masave të rënd dhe të ligjit në këtë pjesë të Republikës? Ata që e përmendin luftën janë naiv. Ata që e përmendin luftën në këtë situatë, ose e bëjnë ato për ndonjë efekt të propagandës, ose janë naiv edhe nuk kuptojnë gjë nga politika dhe nuk e dinë se çfarë në të vërtetë është lufta. Për të bërë një luftë duan dy palë. Duan dy palë ose tri palë ose katër palë. Në rastin konkret, luftë nuk bëhet, për arsye se është vetëm njëra palë e cila mund bën luftë. Në raport të forcave ekzistuese. Në qoftë se Kosova do të jetë ajo që e provokon në luftë, ajo do të jetë palat. Do të jetë pala, do të ketë një tërheqje të aladve dhe raporti i forcave në teren. Nuk duhet bëhen tash i tepërt në çdo intervista për me në tonë. Kosovën e rrëthojnë 3 brigada sërbe, si pas organikës së luftës, me janë në gjendje të plotë të gatishmëris. Dhe ne nuk kemë kapacitetet të përballemi me palat. Ne mund të përballemi me ato brigada vetëm qëse është edhe vetëm një ushtar i këforit amerikan në Kosovë. A janë të drejta sankcionën dhe i Kosovës, të lutëm Kajtazim? Me që dhe kure kemi një Serbi që prej vitit 2011, kur filloj procesi dialogut, përdoj obstruksion, kishte rol pengus të përpike për pace, kështu me radhë. Në dritë të kësaj, a eshin edhe deklaratën e presidentit francez Macron, një përpjekje ndoshta për ta balancuar këtë mesazhin qortues për njërin dhe palën tjetër, dhe si e personi deklaratën e presidentes kur tha që nëse hiqet ose bllokohet liberalizimi i vizave për Kosovën, kjo do të ishte vrasje për dialogun. Pastaj ku tani? Pastaj kujt i bëhet vonë për këtë punë? Kujt i bëhet vonë për këtë punë që nuk zhvillohet dialogu? Servisi i bëhet vonë? Kjo është një naivitet i klasit parë. Është pyetja thelbësore ajo që e bëtë është se a janë të drejta sankcionët që beja i vendosi Kosovës. Në që se flasim me gjuhën e një në aspektin moral, as pak nuk janë të drejta. Ne Serbia ka president një njëri i cili ka pikpamje naziste, një njëri i cili ka qenë pjesë e gjenocidit, pjesë e strukturave gjenocidale që ka ndodhë në ish Jugoslavi dhe tani raporti ati i njëri me neve është si kur
Izraelit tani të bisedonin me Gebelsin ose me dikon nga struktura naziste. Mi po, në fillim, që në fillim të kësa intervjisën e thamë se politika është artë. Politika është artë dhe në që se shikojmë në aspekti formal e juridik, Evropa nuk ka pas të drejtë të vendosë Serbisë sanksione në vitet të 90-ta. Për arsye se Serbia ka qenë, Jugoslavia ka qenë shtet i njohur ndërkombëtarisht, problemet kanë qenë mrenda kufirit të Jugoslavijës. Por shkaktoi gjenocid apo? Jo, thash çysh fillim të viteve 90-ta. Do thotë, nëse flasim në kuptimin formal e juridik. Kreç ka dua të them se kjo është art. Edhe fakti përkthyer në gjuhën sportive i vjen loja jonë ishte mirë, po ne humbëm. Ne humbëm. E humbëm lojën, thunë raport me Serbinë aktualisht. E humbëm lojën, tu është problemi. E humbëm lojën për arsye se thash politika është art dhe ata që vendosin për politikat globale, ata nuk i kanë ndjeshmërit, nuk i kanë emocionet tona për se si po shkojnë punët, ata bëjnë politikë duke pirë viski me akull të Grenlandës dhe çështja e jonë është dytësore ose e treta ose e katërta në raport me atën që është duke ndodhur në E fundit krejt, Zoti Kajtazi, Serbia ushtarakisht me infrastrukturën e saj nuk është Kosovë, por jemi të vëmendshëm me informacione mirë të verifikuara që strukturat e saj të shërbimeve administrative të sigurisë operojnë në Kosovë. Ka pasur aksione vite më herët dhe ku kanë përfunduar me arrestime të pjesëtarëve të BIA-s që kanë ndërmarrë aksione sabotazhi ndaj Republikës së Kosovës për të minuar anën tonë kushtetues. A e shihni edhe sot si rrezik real që Kosova të ekspozohet ndaj këtyre strukturave të BIA-s dhe nëse po në çfarë përmasa? Çfarë si e shihni edhe raportin reagues të institucionit zbatuese të ligjit të Kosovës për shir AKI-n, policinë e të tjerë? Unë këtë shqetësim e kam pasë qysh moti. O qysh para pavarësies, kam shkrimet të botuara me qindra për këtë çështje, për arsye se e kam parë terrenin edhe duke ditur potencialin për shkak punës që kemi bërë para luftës, dhe dia jonë këtë fushë nuk pretendoj se ka qenë ku me ditë se çfarë, po atë sa kemi ditur, ne kemi konstatuar se ata kanë një potencial të jashtëzakonshëm për të vepruar në këtë drejtim. Fakti se kemi arë në këtë pikë, është pikrisht ajo luftë e cëla ka vazhdu me vitet të tëra, dhe ajo është zhvillu në gjitha drejtimet, ka qenë masive, shumë masive ka qenë, dhe tani jemi këtu në fazën kur një agresor i cili ka kry gjenocid në këtë vend tolerohet në marrëdhënie ndërkombëtare dhe shteti i cili ka psu këtë gjenocid ka sanksione. Kjo nuk ka ndodhur rastësisht, nuk ka ndodhur pa një punë të madhe që është bërë gjithandaj dhe kjo punë është bërë pikërisht nga strukturat inteligjente sërbe, të cilat janë të instaluara në vendet e duara. Në vitin 2004, shefi i shërbimit sekret ushtarak ka deklaru se vitin që shkoj ne kemi instaluar, e kemi ripërtri të gjithë agenturën në kreun e levizës separatiste të Kosovës. Po, shërbimi i ushtarak është e vërtetë, është më i fortë se sa BIA. Do thotë kjo ka qenë në janar. Çështja është Kajtazi, a u përballëm
për kasesht apo për balemi me vëmendjet e duhur, sepse siguria nuk është sektor shakaj, është çështje shumë e ndjeshme. Çështje serioze, pa cilën një shtet nuk funksionon, një firmë private nuk funksionon. Dhe se sa serioze kjo punë është, merë shikoj buxhetin që ka CIA, 50 miliard dolar ka buxhet CIA, vetëm për këtë punë, do thotë. Nuk pa shikun sa ka FBI, sa e kanë shërbime tjera. Agjensi tjera, po. Por, në vlerësimin tuaj, apo e shohemi objektivisht të rrezik nga kjo Serbia sot me që përpiqet të minoj çdo projekt në esencë për paqe, përpiqet të demantoj një investim edhe perëndimor për demokratizimin e Kosovës. Fakti që jemi shumë naiv në këtë çështje, është rasti i ambasadorit Martin Berisha. Një ambasador për të cilin vërtetohet, është vërtetuar, paktën është vërtetuar në media përmes fakteve, se ka marrë para nga një shtet armiqësor i Kosovës dhe vazhdon të mbaj postin e ambasadorit, kjo do të thotë se sa naiv ne jemi në kashit ti fenomeni. Kjo nuk ndodh askund në shtetet më primitive të Afrikës. Nuk ndodh që një zyrtar shteti të merë para në çfarëdo forme nga një shtet armiqësor dhe ai të vazhdoj të mbaj pozitën e ambasador. Tre veprime Kajtazi mi përmend që do ta përmirësonin situatën ose betejen e suksesshme të Kosovës kundrejt këtyre strukturave që çdo ditë po them nuk është lajm përfitimin me minu çdo arritje që ka bërë Kosova dhe që ka Kosova. Tash mënyra se si është administruar AKI-ja deri tani është problematike që ti përballesh me këtë fenomen. Për arsye se aty kemi vazhdimisht shefat e AKI-s ndrohen sipas dëshirës së politikë bërjes, edhe kjo nuk kupton që ka ndërhyrje politike në atë institucion që është institucioni më i ndjeshëm i këtij vendi, dhe pa u rregulluar, pa u vendosur në baza profesionale ky institucion është vështirë të përballesh me një struktur e cila rrënjët në këtu të ne i ka të paktën që 150 vjetë në historinë e shërbimi inteligente sërbe agentura të shqiptarët është të kalu të paktën në katër breza në stërgjyshi, gjyshi është baba dhe djali. Do të thotë në katër breza, do të thotë është një betonume kjo agjenturë dhe kësaj nuk mund t'i vijesh përballë me një naivitet. Do të thotë kësaj duhet t'i vijesh përballë. Gjithnjë pëlqeuan naivitet. Këtë reflektim shtetëror të Kosovës në raport me Do një super inteligencë. Jo inteligent, po një super inteligencë. E cila kërkon një aktivitet përtej Kosovës, një marrëdhënie me të ngushtë me aliat, të cilët kanë informacione të botshme, por ato informacione nuk i kalojnë për shkak të jo seriozitetit të tonë, për shkak se ata nuk dëshirojnë të humbin burimet e tyre nga i marrin informacionet dhe kjo rrjedh tash si pasojë e asaj që ka ndërhyrje politike në këtë çështje. E fundit Kate Kajtazi, shkurt do doja, lutem, që të mos ju marrë juve kohë në këtë korespondencë interviste televizive nga distanca. A do t'i bënd të hajrë Kosovës një proces lustrimi,
për të që është vështirë i arritshëm, por duke se në media me raste dhe po bëhet ky proces lustrimi se kush ishte ai, kush ishin baballarët e tij, e tjera, e tjera, me një farë mënyrë, mënyrë sporadike po ngritë si çështje, por a shini më rëndësi ju si njës i kësaj fushë një proces lustrimi dhe si mund ndodhë? Shumë është i rëndësi shumë i, por në Kosovë lustrimi klasik nuk mund bëhet, për arsye se dosjet e shërbimit inteligjente sërbe janë në Sërbi dhe ne nuk i kemi ato. Lustrimi në Kosovë duhet bëhet me një formë tjetër. Si? E para është që të bëhet një liç i cili përcakton saktë personat të cilët kanë pas lidhje ose janë të dyshuar për një veprimtari ose janë të dyshuar se kanë qenë pjesë e pushteteve të kaluara të kufizohen me leqë se çfarë poste mund të marrin në Republikën e Kosovës. E para kjo duhet bë që se cili që ligji ta përcaktoi për se cili personi cili për të cilin zbulohet lidhja në të kaluar, mirë po për cilën nuk ka fakte të mjaftueshme të privohet nga ushtrimi i disa funksioneve. Po ashtu ky një proces kompleks, por nuk e di pse ishte komplekse dhe diskutueshme shumë kajtasi çështja e distancimit ta zëm përmes një rezolute të kuvendit Kosovës nga krimet e supozuara të komunizmit. Tash këtu është rezoluta, mi po duhet pa rezoluta do duhet ta kishte, ajo do të mbetet në nivel të një vrejtje, një vullneti politik po. Qurtimi moral dhe asgjë më tepër. Do thotë ligji duhet ta definoj mirë persona të cilët kanë pas lidhje me shërbimet inteligjente serbe. Persona të cilët kanë qenë pjesë e strukturave të Miloševićit gjatë viteve 90-99, të kenë kufizime, të mjerën nga një deklarat dhe të kenë kufizime të punës në shtetë. Po qka të bëjmë ata që zdijen më kajtazi? E që mund tjetë? Kjo du tjetë e para. E dyta pasaj du të filloj volumtimi dhe të mjerën nga një deklarat të gjithë për ata të cilët posedohen informacione jo të plota. Dhe kjo do të kishte qenë në një farë forme një fillim i mirë i lustrimit. E dyta, shtetet si Kroacia, Slovenia, Maqedonia, Mali i Zi mund të ofrojnë një pjesë të dosjeve. Mund të ofrojnë, kam pa dosje. A ka njerëz në institucione sot në nivele të larta për cilat mund të keni ju dyshime se mund të pas mundot të bijes? Jo dyshime. Në qofse shërbimet inteligjente serbe me gjithat kapacitet që kanë pasur, nuk kanë arritë të rekrutojnë në këto nivele, atëherë do thotë puna aty në është e kotë. Ata nuk kanë nevojë të marrin rroga gjithata punëtorë. Ka qenë një burim nga Këshilli i Evropës, po shvitin nuk më kujtohet, është mbajt një debat në Këshillin e Evropës për shërbimet të inteligjente të vendeve të komunizmit dhe ka dalë edhe në se në Kosovë, gjatë kohës i Miloševićit kanë qenë të rekrutum 720 agent. Dhe 720 agent, dhe një hapsir teritoriale, sa Kosova bojnë 70 batalione. 70 batalione ushtarake, është një fëqi rëndusë, është një fëqi shumë e madhe. Tash, po supozojmë që një pjesë e tyre janë plak, janë kanë vdej, kanë mi, po ata kanë pasas të tyre, të cilët do tjenë të detyruar të ofrojnë shërbime për shërbimet e inteligjencës serbe. Do tjenë të detyruar. Në qovë se ne ende nuk kemë as një informacion se dikush
është paraqitur në organet tona të drejtësisë ose në polici se ka lajmëruar se kanë pas shantazh prej shërbimit inteligjente serbe për arsye se kanë ofruar të bashkëpunojnë me ta për arsye se kanë gjetur një dokument se babai im ka qenë bashkëpunëtori i tyre. Nuk kemi një denoncim të tillë. Do të thotë kush do të mbetet kajtosi media me çfarë do lloj dokumenti dhe spekulativ dhe me variante hipotetike të bëjnë në mënyrë se tjetër atë procesin e clearance për e verifikimit të lustrimit të një lloj vettingu, kush ishin ata, kush janë njerëz të ndryshëm. Që është një rrezik, përsëri është një rrezik, nëse më ta them për sigurinë kombëtare. Është i pa efektshëm, derisa nuk bëhet një ligj i specifikuar për këtë kategori të personave, për të cilët mund të mlidhet informacion. Ka njerëz që kanë informacion për këtë kategori, mirë po, ku t'ja japin atë informacion, për çka t'ja japin? Ha? Tash, cili është vlera, si materializohet me ligjet aktuale, si do të materializohet ai material që se i për, ta zonë. Si do të materializohet, për këtë pun do duhi një ligj specifik, për shamun, ti e ke zyrtar të cilët kam pranuar publikisht se kemi qenë antar të partijës Julie Mira Markovicit. Cili është tash, cili, me cilin ligj, aktual në fuqit Kosovës të ati janë dalon me qenë aktiv njëtën politikë të Kosovës. E të lutëm. Prandaj, cili do t'jene efektin që se ne e lustrojmë dikën edhe e paraqetim se ka qenë bashkëpunëtori i shërbimit inteligjente të Serbisë. Cili është kjo është do të derisa nuk ke një ligj i cili këtë punë e specifikon dhe e sankcionon, mendoj se ne gjatë gjithë kohës do ta akuzojmë njëri tjetrin ti u të bash, ai u të bash, unë u të bash, dhe kështu do të vazhdoj katrahura, ndërkohë që ata që në të vërtet janë do ta bëjnë punën e tyre për mrekulli.